Një atmosferë madhështore festive në praninë e mira e qytetarëve sot në sheshin e Kumanovës u mbajt një tubim gjithpopullor me të cilin u shënua 100 vjetori i pavarësisë së shtetit shqiptar. Manifestimi filloi me shpalosjen e flamurit gjigant kombëtar në njërën nga ndërtesat në sheshin e qytetit, kurse më pas u mbajt edhe një program i pasur kulturos bavitës, në të cilën për rëndësinë e këtij jubileu foli Agim Beluli. Data 28 nëntor ngarkën në vete disa periudha të rëndësishme historike të shqiptarëve kudo që gjenë. Kjo datë përbën thesar vlerash e mbushën me ngjarje interesante të kombit tonë për gjatë etapave të ndryshme në të cilat kemi kaluar. Në 28 nëntorin e vitit 1423, Krye Komandanti dhe përshtetësi poliglot Gjergj Kastrioti Skënderbeu ngriti flamurin në kalan e Krujës. Por në të njëjtën datë, pas 469 vjetësh, në 28 nëntorin e 1912, diplomati shqiptar Ismail Qemali ngriti flamurin i Vlorë duke shpallë pavarësinë e shtetit shqiptar. Në vazhdim u shfaq një program i pasur me këngë valle popullore me pjesëmarrjen e këngëtarëve të estradës shqiptare. Të theksojmë se edhe si vjet shënimi i ditës së flamurit dhe 100 vjetorit të pavarësisë u mbështet financiarisht edhe nga Këshilli për Marrëdhënie midis bashkësive pranë komunës së Kumanovës.